nuk janë ende krejt të sigurta, por është i lumtur që shkallët po rregullohen. Kështu, Nezir Selmani, banor i lagjes Dardania në Prishtinë, bashkë me gruan dolën ta shohi nisjen e punimeve. Ne më nëzë kemi pritën, unë që disa që po dhe gjejnë televizion se të t'i nëreqin, u gëzova kur më tërgjë gruja, tha, për nëreqin. O, tha shumë, po ka dhe ma që pari, t'i shohim. Mëngjesin e së ente, zona për rreth shkallëve tek posta e madhe, u rrethua e nisi edhe largimi kockave të vjetra. Sidomos për ata që janë që me aftësitë kufizume, jashtë zakonisht ka qenë rrezik edhe ashtë, por nëse rregullohet infrastruktura, që duhet që takon në qyteti, me infrastruktur, shkëllqyshë mështë. Me gjitha të, banorë duan që punimet të kryhen para dimrit, kur thonë se rrezikshmëria për të lënduar është më e madhe. Më kanë levizit të shkel, mund është me shkel në ta, me thuj kamë në kështë dhirë, po tamë që urtari mund është më dëmtuë. Ka vite që kërkohet rregullimi i shkallëve të vendosura në vitin 1982, e që nga atëherë nuk është bërë asnjë investim që do të përmirësonte gjendjen e tyre. Mirë, vendim ku mendesh më shpejt. Si më perëndim më nesër për 2 javë, ku shumë bë. Po mirë është. Çka të punohet mirë është. Përgjigje për të kuptuar detajet e projektit televizioni nuk mori nga Komuna e Prishtinës të Entën.